Kjo temë, po nuk kam faj. Mirë. Këta po e nisin, bre, këta po e nisin. Alo? Alo, Po, nga telefonon? Përshëndetje, Përshëndetje ty, nga telefonon? Nga Skënderaj. Kush po e nxitë ndarjen mes diasporës dhe vendasve, zotri? Mu më vjen gjëna nga trunët e atij njeriu, se di në cilën shtet jeton. Mirë po, tani na ka dalë një njeri i ushtri gjeneral i ushtrisë së vdekur, i quajtur Albin. Vërtet, as ëndër se kena parë që në një kohë të shohen në këtë mënyrë ushtarët, të cilët këtë rast Daut Haradinaj, Sami Lushtaku dhe të tjerë, të cilët falë tyre na sot morëm frymë. Pushka e tyre është çlirim për neve, sepse po harrojnë ata të shkretit, për 10 vite vetëm dy policë serb tërë qytetin e Prishtinës ose të Pejës i kanë hyrë drum para dite dhe mbas dite, vetëm e vetëm se kanë qenë shqiptarë. Është për gjëna, nuk e di këtë urrejtje si mundin një njeri me emrin Albin mi shti ndër me veti njerëzit me kaq urrejtje, edhe pse shumë vanë aty në e kanë ndërmend se pas ka dosht me qenë ushtarë ushtrisë të Kosovës. A ju ka met marak, nëse se ju ka met marak, se s'kan pas mundësi për me ken ushtarë ushtrisë, bili më shojnë se është turp. Ndoshta i vetmi popull në botë jena që sot e shohim ushtarin i cili me pushkën e dorë na shliroj dhe me atë çlirim sot morëm frymë. Ti atje që e ulur, unë këtu si dhe të gjithë na jena krenar me ushtrinë çlirimtare të Kosovës. Tani mo është vanë, shumë vanë ata të tregojnë trimërinë. Faleminderit, faleminderit shumë, Drena.